Një aksident i rënd u regjistrua paraditën e kësaj marte në aksin nacional Maqellar Peshkopi. Një automjet tip Golf u përplas me një automjet tip furgon. Nga përplasja mjeti vetur është dëmtuar rënd. Në të ndodheshin 2 persona, babe e birë. Është dashur ndërhyrje e shërbimeve zjarfikës së të Dibrës për nxjerrjen e 2 të plagosurve nga automjeti Golf, ndërsa drejtuesi i furgonit pësoi lëndime të lehta. Të plagosur rënd mbeten babe e birë, 70 e 36 vjeç. Ata u transportuan me autoambulancë drejt Spitalit Rajonal Tipër, ku morën ndihmën e parë. Për shkak të gjendjes së rënd shëndetësore, shtetësit Ylli Melani, 70 vjeç, dhe Alban Melani, 36 vjeç, u dërguan me urgjencë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë. Mësohet se pas disa orësh trajtim spitalor, të dy kanë kaluar gjendjen e rrezikut për jetën. Policia dhe grupi hetimor mbërritën në vendin e ngjarjes për të zbardhur shkaqet e vërteta të aksidentit. Aktualisht dyshohet se shkaki i këtij aksidenti të rënd të jetë bërlagështia në rrugë, ndërsa rruga në këtë zonë njihet si problematike për shkak të numrit të lartë të aksidenteve që janë shkaktuar aty që nga ndërtimi i saj.